Muzikën e filloi në moshë të re, e inspirim e pati babajnë e saj që dhe ai është këngëtar. Bëhet fjalë për Skënder Hasi, për këtë herë intervistën do ta zhvilloj me kosovarën, e cila ka kohë që është dukur nga muzika, por deri te ky vendim ka ndikuar shumë rrethana. 5 vitet e fundit jam merr me biznes familjar, kam menaxhuar një kompani të burrit, dhe kështu që jam merr më shumë ka biznesi. Ka pyet shumë femra për veshjen time personale kur jam postu si për fustanat, komplete ndryshme, stilin tem, dhe gjithmonë ka marrë pyetje ku e ke ble, ku e ke ble. Dhe vendosa me hap biznesin tem personal. Ideja ka qenë e kamotshme, por që 4 vite e kam online dhe është duke ecur mjaft mirë dhe mendoj të ardhme në takim edhe butikin shumë shpejt, do t'jeti pranishëm në Prishtinë, ku mund të kenë adresën të vinë edhe live të shohin stilin e këtij dresit, që e kam me inicialet e mia. KH. Po, KH dres.